Duke u ndalur së ferë të gjithë situata e madhe politike tani, sindikon gjithë kjo situatë në dy kampet, në BDI-n dhe në LEN. Ku t'i vje më shumë për shtatë kjo situatë e aliancës? Natyrisht që BDI-s do t'i ndihmoj më shumë, sepse në fakt nuk do t'jen dy kampe, do t'jen tre. Po. Duke supozuar që edhe Asheja do t'garoj e vetme. Dhe natyrisht që në aspektin strukturor, BDI-a është shumë e organizuar dhe për fatin ton të keq edhe ekziston një klientelizëm i madh partijak i votuesit ndaj partisë dhe për më tepër BDI ka mban thuajse gjitha institucionet shtetërore, do t'i konvenoj shumë për të kapitalizuar këtë moment në fushat dhe të vendoset në fakt edhe anketat të para prake tani e vendosin në një pozicion shumë të favorshëm dhe shumë të fuqishëm. Pra, nuk besoj që do të ketë një sfidë serioze ndaj BDI-s me kalimin e zotit Taravarit tek LEN.